Ish gjyqtar i gjukatës kushtetuese Fatos Lullo nuk ka pranuar akuzat e spak për fshje të pasuris. Gja gjvillimit të seancës para prake, Lullo për mes avokatit të ti Klodian Skënderi këmgulli se nuk ka kryrë as njëve për penale dhe se pasuria e ti ju si me burimet e lishme. Ndërsa prokurori argumenton se Lullo nuk ka deklaruar disa pasuri dhe bazuar në etimin administrativ të KPKs, por edhe nga etimet e tyre ka kërkuar që i gjyqtar i kushtetues të mere zyrtarisht i pandehur. Pas i ka dëgjuar argumentat e palve, gjyqtari e rënqela ka vendosisht të rëzoj kërkesën e spak për kalim të dosis për gjykim. Gjyqtari e ktheu dosin për jetim në prokurorim argumentin që të kryen edhe disa veprimet të tjera hetimore. Gjukata urdhëroj spak që të kryet analiza financiare me ekspert të pavarur. Prokuroria e posatme kunder korupcionit dhe krimit e organizuar njoftoj me tregusht në byllën e etimeve për lullon. Ishtë gjyhtari kushtetuës e shkarkuar nga vetingu për munges borime është lishme për të justifikuar pasuri që kishte e kryuar në dërvite. Në prill të këti viti, gjukate e posatme miratoi kërkesën e spak për sekuestrimin e disa pasurive të lullës. Prokuroria në bazë të etimit siguroi të dhëna në bazë të cilave dyshohet se lullo kishte në prënsi pasurit të paluashme të cilat nuk justifikon me burimet e lishme, apo të ardhura që i kishtë fshehur. Gjukata e ka sekuestruar Lullës, njësi dyqan me si përfaqin 172 metra katror, e ndodhur në rrugën e dursit në Tiran. Ndërsa në ditët në vijim, do të përbalit me Gjukatën e posashme për seancën para prake edhe ish shkretari Gjukatës kushtetues e bashkim dedja për të njëta takuza.